Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın el arsuar lavdrojm, i qojm salavat dhe selam pejgamberit të tij Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre besimtarëve musliman që pasojnë rrugën e tij dhe udhëzohen me udhëzimin e tij deri në ditën e gjykimit. Me një rast kur Ebu Hurera, një prej shokëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pas vdekjes së Muhamedit, lavdrimi dhe paqja qofshin mbi të, kur kishte dalë në treg ky sahabiu, kishte pa do thot njerëzit që duke u marr do thot me çështjet e tregut, duke shit apo duke ble, pavarësisht a kanë qenë tregtar apo mushterin që bleshin. Edhe ajo tolovia që zakonisht ngjane për tregjen në përgjithësi, Ebu Hurera do thot në atë rast, do thot shkoi në një vend pak më lart. Edhe e ngriti kokën i thirri, o ju njerëz. Edhe krejt njerëzit u kthyn kahaj, edhe njihshin se është Ebu Hurera, shoku i Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Edhe fillun me dëgju dhe u tha: ju thot këtu jeni duke u marrë me tregti, do thot, po shitni e po bleni, kurse nuk e dini se atje është duke u nda trashëgimia pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në xhamin e tij. Edhe e keni lanë veten keq, do thot, dhe nuk jeni duke përfituar nga kjo trashëgimi, nga kjo do thot pasuni e cila po mbahet e të cilën e ka lanë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Prandaj nxitoni, ju tha atje. Edhe të gjithë njerëzit, pavarësisht tregtar apo blers, filluan të thotë dhe u drejtuan ka xhamia pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe shkuan atje me marr diçka nga hisja apo nga trashëgimia e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po kur hyn aty, nuk panë se diçka konkrete po ndahej, do thotë nuk ishte ndonjë pasuri. Por e tëra çfarë panë ishin se në përqoshet të xhamisë kishte njerëz do thotë që mësonin fjalën e Allahut të Madhreshëm, dhe kishte njerëz prej hoxhallarëve dhe dietarëve që u shpjegonin njerëzve çështjet e fesë në përgjithësi. Do thotë ky është ajo krejt çfarë ngjante në xhami. Edhe u kthyn prap këta njerëz. Dhe duke u kthy thonë: Ebu Hurera, ti na the kështu, mirë po na nuk pam se po ndahet diçka, nuk pam se ka ndonjë pasuni që po e ndan njerëzit në mes veti që të marrëm edhe ne nga ajo hise. Atëherë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: po kjo është trashëgimia pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Se pejgamber, vallahi pejgamber nuk kanë lanë as dinar e as dirhem. Dinari është do thot ajo monedha atëherë që është përdorur prej dukati, dhe as dirhem, dhe dirhem është monedha prej argjendi. Pra pejgamber nuk kanë lanë trashëgimi as dinar, as dirhem, por trashëgimia e tyre është dituria, është elmi. Dhe ai i cili ulet e fiton atë, e merr, e hulumton, e mëson atë, ai do thotë e ka marr hisën e vete nga ajo trashëgimi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka nda apo e ka lënë do thotë pas vdekjes së tij. Vërtet do thotë një ngjarje, një këshill nga Ebu Hurera për cilën kemi nevojë të gjithë ne, edhe unë së bashku me ju. Se me të vërtet njerëzit në përgjithësi në jetën e përditshme preokupohen pas nevojave edhe punëve të kësaj bote, që asesi nuk duhet të thotë të nënlerësohen apo të ju themi se ato nuk kanë kurfar vlere, dhe nuk duhet njëri të thotë të mirët me to. Asesi, për kundrazit, duhet njëri me dhanë mundin e vetë dhe të fitoj të thotë edhe nga pasurit e kësaj bote, por në të njëjtin kohë mos të harroj do thot edhe nga kjo trashëgimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të mundohet ti caktoj vetes të ti ashtu qysh i cakton jetën e përditshme, disa orë, disa momente, disa apo në përgjithësi do thot
ditën e ti, javën e ti, muajin, dhe thot, mundohet me ban një lloj orari, nuk është e thënë me shkruaj, po në kokën, logjikën e ti, që të gjitha, do thot, ato nevojat edhe gjërat elementare që duhet me i kry gjatë përditshmëris, apo gjatë jetës përditshme të ti, atërë të mundohet që në tërë këtë, do thot, organizim, dhe në tërë këtë orar, ti saktoj edhe disa momente, disa kohë, disa orare, ku do të merë pjesë në këtë ndarje të kësaj hise, apo në këtë ndarje të kësaj trashëgimie të pejgamberit sallallahu aleyhi wasallam. E nëse vetëm pak thellohemi do thot në këtë ngjarje të Ebu Hurerës, që besoj që ndoshta edhe shumica, mos them do thot të gjithë ju e keni dëgjuar ndoshta më herët nga hoxhallar të tjerë, por vetëm nëse ndalim edhe shohim vallë, ajo e dim të gjithë ne se zakonisht njerëzit, ajo tollovia për okupimi dhe nga rendja njerëzve do thot zakonisht ndodhë në treg. Edhe është momenti që mas shumë ti, njeri do thot në preokupimin ti pas fitimit pasuris, do thot në një form e rok një far, si themi ne, një far gafleti, një far, do thot, që shme tha një far perde, me kuptu, do thot, apo që e ban, do thot, me harru esencen e egzistimi ti në këtë bot, apo krimit të ti në këtë bot në përgjësi. Pra ndaj, nështë edhe Ebu Hurera, mu këta njerëz i zgjolli, që këtyre do thot të drejtohet do thot me këto këshilla, e që pa dyshim edhe ne po përfitojmë do thot nga kjo këshill e Ebu Hurerës, Allahu qoftë i kënaqur me të. Pra ndaj vëllezër të nderuar, ne me lejnë e Zotit do të fillojmë edhe me këtë ligjerat apo ders të ri javor, së bashku me lejnë e Zotit, në kapitujt, apo në ndonjë kapitull nga kapitujt e fikut, për arsye se fiku apo jurisprudenca islame do thotë është një fushë shumë e madhe dhe është ndarë në shumë nën kapitujt e ndryshëm, e neve inshallah gjatë çdo ditë do thotë në këtë kohë do të vazhdojmë do thotë me këtë ders me lejen e Zotit, e inshallah të gjithë ne së bashku e bëjmë do thot këtë mexhlis, këtë ndaj do thot ndaj të hajrit, ndaj të beresjetit dhe ndaj dhe mexhlis ashtu që që ka përshkrujt pejgamberi sallallahu alejhi wasallam mexhliset e dhikrit, mexhlise ku përkujtohet Zoti i Madhreshëm, se do thot jenë mexhlise që Allah i Madhreshëm i ka specifiku me disa shpërblime për dallim nga ndajat edhe takimet e zakonshme që njerëzit të thot i bojnë në përvendet të ndryshme, për cilat nështë ta keni dëgju të thot në shumë raste. Sot, me lejën e Zotit, nuk do të fillojmë të thot në shpjegimin e ndonjë aspektit që ka të bëjmë me fikun përgjësi, vetëm do t'i caktojmë të thot disa kriterë apo disa aspekte që na neve në përgjësi duhet me i pas parasysh, edhe këto do t'i vendosim inshallah së bashku, se qëfar do të spjegojmë, dhe edhe nëse ka dikush për juve që dëshiron, do thot, apo është ndonjë ide për ndryshimin e orarit, për shkak të thot të rathana, apo pamundësisë prezentimit, edhe këtë inshallah me lejnë e Zotit do t'i bëjmë. Mirë, po para kësaj, une vetëm desha që ta këshilej mas pari vetën time edhe juve me disa fjallë rreth dituris, vlerës, rëndësisë se kërkimit të dituris në përgjësi, për faktin se kem nevoj të gjithë ne, kohë pas kohë, të këshilohemi. Për arsye se njeriu do thot ka nevoj, vazhdimisht do thot të rikujtohet dhe t'i tërhiqet vretja. Madje, do shta edhe ju e dinin përgjësi, në gjuhën arabe, njeriu i thojnë insan, që e kem marrë edhe në Shqip e përdorim. E kjo fjala insan, do thot, ka disa mendime, se nga cila rënjë e fjales rjedh, pa u fut në to mendime dhe trajtime të tjetarve të gjuhës dhe gramatikës gjuhës arabe, themi se njën nga sqarimet e tyre ka qenë se thonë se fjala insan rjedh prej rënjës nisjan, që do thot me harru, do thot haresa, e
ajo lidhja apo paralelja që mund tërhiqet ndërmjet kësaj rënje që do thot harresa edhe insanit, do thot se njeriu karakterizohet me cilësinë e harresës. Karakterizohet do thot me sifatin që shpesh me harru. Edhe për këtë edhe ka nevojë. Prandaj edhe Allahu i Madhërisht ja tërheq vërejtjen pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, fa dhakkir fa inna dhikra fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'u al-mu'minin. Do thot ku Allahu i Madhërisht edhe gjithashtu në ajete të ndryshme thot tërhiqja u vërejtjen, përkujto. Përkujto do thot besimtarët për arsye se përkujtimi u bën dobi atyre. U bën dobi besimtarve në përgjithësi. Prandaj edhe neve inshallah në këtë ders, në këtë ligjërat, do të ndanim pak rreth rëndësisë së diturisë me e kuptuar dhe sa është i nevojshëm për besimtarin, respektivisht për muslimanin në përgjithësi që në thotë krahas gjitha preokupime të jetës së përditshme ti kushtoj edhe rëndësi edhe aspektit të kërkimit të diturisë, pavarësisht a është hoxh apo nuk është hoxh, apo është do thotë një njeri, një musliman i rëndomt e kështu me radhë, ka nevojë do thotë një pjesë, një kohë të jetës së tij të përkushtohet në kërkimin edhe mësimin e kësaj feje ashtu siç është më së miri. Neve e dim vëllezër të nderuar se Zoti i plotfuqishëm është ai i cili e krijoi njeriu dhe së bashku me njeriu të gjitha krijesat që ne tani i shohim dhe që na rrethojnë. Mirë po ka qenë urësia Allah të madreshëm që disa krijesat t'i dallojnë nga disa tjera, dhe disa t'i bëjë më të veçanta se të tjera, dhe disa t'i bëjë më të përsosura se disa krijesat tjera. Ku Allah i madreshëm në Kur'anin famlar thët, wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, thot dhe vërtet zoti yt do thot po i drejtohet Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, është ai i cili krijon atë që ai dëshiron dhe nga ky krijim përzgjedh, do thot zgjedh, klasifikon, nuk i ka kriju të gjithë njëjtë. Edhe ka qenë urësia e Allahut të madhreshëm që në këtë krijim që njeriu do thot me të vërtetë të zgjidhet dhe të gradohet dhe të jepet ai shkalla më e lartë me cilin do thot privilegjohet nga të gjitha krijesat të cilat i ka kriju në këtë hapësirë Zoti i Madhreshëm në përgjithësi. Prandaj kjo është ajo privilegja që njeriu e ka ndaj të gjitha krijesave. Por vall, cila është ajo esenca apo baza apo cila është ajo çështja themelore me cilën njeriu është dalluar nga krijesa të tjera? Padyshim është dituria, logjika, arsyeja, apo të them më mirë mendja, ajo mundësia e njeriu për me mësu vazhdimisht. Mundësia e njeriu do thot për me anë të mendjes me arrit dituri të ndryshme nëpërmjet të cilave arrin do thot suksesin në këtë botë. Për arsye se në një formë apo tjetër edhe shtaz do thot kanë mundësi me mësu. Ndoshta e dini do thot që në shkencë, në përgjithësi do thot shkencëtarët kur bëjnë do thot edhe hulumtime me shtaz të ndryshme e vërtetojnë se edhe ata kanë mundësi me mësu. Mirë po, aftësia e tyre për me mësu është shumë e kufizume. Është shumë e cekt. E nanën tjetër, aftësia njeriu do thot me e shfrytzu adituri dhe mësimi i ti do thot është shumë i shumë anshëm dhe ka mundësi do thot të shfrytzohet në shumë aspekte. Prandaj edhe kjo e bën atë do thot që dallohet apo të jetë do thot më i privilegjuar nga gjitha krijesa të tjera. E kjo do thot e rëndësishme njeriu me kuptu edhe me pas parasysh që e veçanta e njeriu në tërë këtë është aftësia, mundësia e ti në kërkimin e diturisë, në hulumtimin edhe marrjes sa më shumë të diturive. E nanën tjetër, ajo aftësia e njeriu që atë dituri ta shfrytëzoj do thotë në dobi dhe në interesin e tij në përgjithësi. Kjo është ajo e veçantë do thotë e njeriu që Allahu i Madhërisht do thotë e ka dalluar nga krijesa të tjera në përgjithësi. Pastaj
ju e dini në përgjësi, edhe kjo është e nevojshme neve ta cekim, do thot në këtë rast, e dim neve që në surën Al-Baqara, ajetet do thot 30 edhe në vazhdim, kur Allah i madhreshëm të regon se si ka është zhvillu, do thot një diskutim, nëse mund të quajmë ashtu, apo një bised në mes të Allahut të plot fuqishëm edhe melaqeve. Edhe e dini e rastin se si melaqet, jo që e kanë refuzu vendimin e Zotit madhreshëm për me kriju njëriju në këtë botë, edhe me qenë udhëhes i kësaj bote, po kanë bë pyetje, pse Zotit me kriju do të një njeri, apo një krijes, i cili në sipërfaqe tokës do të bëj shkatrime, dhe do të bëj, do të derdhë gjak, kështu kanë bë, pyetje me laqet, e dini, atë komunikim, e kini, në surën Al-Baqara. Edhe Allah i madhreshëm thot se Allahu e krijon dhe e din atë që melaqet nuk e din. Edhe në vazhdim të ajeteve tregohet se si, kur është kriju Ademi a.s., Allah i madhreshëm i dhan nga dituria e ti. Edhe e aftësoj atë, në thot, ti di dhe thot emrat e gjërave, ashtu si që seket në Kur'an, edhe pas kësaj i thirë melaqet, edhe i pyjtë, për emërtimin e gjërave, edhe me laqet, gjithashtu si kurse gjdo krijes tjetër, janë kufizuar dhe thot në njohurit edhe diturin të sëllën e kanë. Nuk kanë ditë dhe thot përgjigjen, pra arsye se nuk kishën dituri për atë që Allah i madhreshëm i pyeste ata. Dhe kur e pyeti Ademin a.s., Ademi e diti përgjigjen. Edhe këtu, dhe thot Allah i madhreshëm i urdhëroj me laqet me i ba sejde, Ademin a.s. si respekt i njëriut, dhe thot edhe si privilegje që Allah i madhreshëm i a bëri ati. E tash, cili o shkaku, pse me laqet me i ba sejde Ademit a.s.? A ishte shkaku se është kriju nga një krijim që ka dalun nga krijesa tjera? Jo, Ademi a.s. është kriju nga loqin, nga balta. A ishte pse kishte ndo një privilegje se të themi do thot ishte kriju apo ndukjen e ti, do thot në fizionomin ti është dalu, do thot, apo kishte ndo një veçanti? Jo, asesi, do thot ishte një krijim, do thot që nuk kishte ndo një veçanti atë. E veçanta krejt asaj ishte ajo aftësia për cilën falem pak herë, mbak më heret, që me mësu aftësia e mësimit edhe shfrytëzimit të asaj diturie të cilën e merë njeriu. Edhe kjo është më thelbi, esenca, pse njeriu do thot është respektu me këtë sejgjën nga melaqet në përgjësi. Edhe kjo është, vëzër të nëruar, shkaku pse Allah i madhreshëm do thot e ka bërë do thot melaqet me i ra sejgjën njeriu në shenë respekti dhe do thot për ulljen dhe i ti. Do thot krejt kjo, po ndërlidhet me diturin dhe kërkimin dhe aftësin e asaj. Kretë kjo do thotë po ndërlidhet ajo privilegja e jonë, e veçanta për cilën neve Allah i madhreshëm nga ka dalu nga krijesa tjera, madje edhe nga melaqet në përgjësi, nga melaqet, engjujt. Edhe për këtë, madje edhe tek ulemat ka sqarime se ajon më të vlefshme melaqet apo njeriu. Dhe është një debat, edhe pse nuk është në një debat që ka ndo një fryt dhe i domosdoshëm apo një debat në mund që shpin dikon, po kanë diskutu ulemat dhe thëtë se val a jënë më të vlefshëm, më të ndëruara me laqet e Zotit apo njërzit. Edhe disa prej ulemave kanë thonë me laqet, prej argumenteve kanë thonë se me laqet kur nuk gabojnë, nuk bojnë mëkate, pra nda jënë më të afërta të Zotit madhreshëm, kur nuk refuzojnë urdhën e Zotit plot fuqishëm, kurse njerëzit refuzojnë, pra nda janë më të vlefshme dhe më të ndershme dhe më të afërta tek Zotit madhreshëm. Kurse këta, disa djetarë tjerë të cilët kanë thanë se njeriu është më i ndershëm dhe më i afër tek Zotit madhreshëm, kanë argumentu me këtë argument, se me laqet i kanë basej dhe i kanë respektu njeriu në thotë që në nënkupton se është më i privilegjuar. Si do qoftë, unë e po e përmenin këtë, nuk është qëllimi tash me trajtu se cila nga këto mendimit është me e sakta, po vetëm për me vënë pah se krejt kjo
privilegja njeriu qenë ka të thotë të aftësia e diturisë, aftësia njeriu do thotë për me kërku dituri dhe me këtë do thotë është dallu njeriu nga krijesa tjera në përgjithësi. Pastaj vëllezër të nderuar, ekzistojnë shumë citate nga Allahu i Madhërisht në Kur'anin famullar, po edhe nga pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, që vërtetojnë do thotë se sa është e nevojshme do thotë kërkimi dhe sa kërkimi i diturisë dhe sa e vlefshme është kjo punë. Unë do thotë nuk do t'i ceki ato ajete të shumta, vetëm do ta ceki një thënie të Ibnul Qayyimit, i cili kur fol do thotë për rëndësinë dhe domosdoshmërinë që njeriu do thotë kërkoj dituri, edhe të aftësohet do thotë me dituritë në përgjithësi. Ai në një thënie të tij thot kështu. Thot nevoja e zemrës për dituri nuk është sikurse nuk është sikurse nevoja e frymarrjes, por është më e madhe se kjo. Do thot ajo nevoja të cilën e ka njeriu do thot për dituri, jo që është do thot sikur më marr frymë, që s'ka nevojë njeriu më marr frymë për me jetu, po madje thot është më e rëndësishme se kjo. Si ndodhja. Dëgjoni çfarë thot. Thot vlera e diturisë në zemër, do thot vlera e diturisë në zemër të njeriu është sikurse vlera e dritës për syrin. Dhe sikurse vlera e do thot të dëgjuarit për veshin. Dhe sikurse të vlera e të folurit për gjuhën. Do thot a ka ndonjë pesh syri nëse e ka njëri, edhe nuk ka mundësi me pa dritën. A ka diçka? Domthonë vetëm e ka si organ aty i rrin dhe nuk ka kurfar dobije, kurfar shërbimi nga ajo. Apo veshin, nëse nuk ka mundësi me dëgjuar me të. Apo gjuhën e ka dhe s'ka mundësi me fol me të. Do thot kështu e krahason Ibnul Qayyimi nevojën e diturisë, do thot, për zemrën e njeriu. Sikurse kjo nevojë që është do thot drita për syrin, të dëgjuarit për veshin dhe të folurit për gjuhën, ashtu është do thot dituria për zemrën. Prandaj edhe në vazhdim do thot Ibnul Qayyimi thot ata njerëzit ignoranta që nuk kanë njohuri dhe janë të paditur, Zoti i Madhërisht i krahason me çka? I krahason me çka? Me ata njerëz të cilët nuk dinë me fol, nuk shohin dhe nuk dëgjojnë. Summun bukmun umyun. Do thot kështu do thot i paraqet. Do thot kështu i krahason Zoti, për arsye se do thot ata në fakt i kanë këto gjëra. Mirë po ignoranca i ka qitë në atë kategori si kurse njerëz që nuk din me fol, si kurse njerëz që nuk shohin dhe si kurse njerëz që nuk dëgjojnë. Pra arsye se kanë ra. Kanë ra. Pastaj do thot ka ajete ndryshme që Allah i Madhërisht këta të paditur i krahason me shtazët e kështu me ra. Prandaj vëllezër të nderuar, këto pak fjalë do thot ishin vetëm për me kuptu vlerën dhe rëndësinë që e ka besimtari për diturinë dhe sa është e domosdoshme për të me hulumtu edhe me kërku do thot dituri në jetën e tij përditshme. Do ta përmendi edhe një pikë të domosdoshme në këtë, e ajo ka të bëjë se dituria zakonisht e keni pa do thot edhe si parim tek ne musliman është dituria para veprës, ha? Do thot njeriu duhet me mësu, pastaj me vepru. Nëse vepron pa mësu, atëherë kjo mundet me shpi do thot edhe në gabim, me shpi edhe në humbje. Për arsye se nuk është e vlefshme nisam çfarë do pune. E vlefshme është një punë e cila do thot është do thot në veten e tij, do thot e lejume apo e përligjur nga Zoti i plot fuqishëm. E kjo nuk ka mundësi të arrihet vetëm se duke mësu mas pare se cilat janë ato vepra dhe cilat janë ato praktika cilat janë të kërkuara për njeriu me i vepru. E kur të mësohen këto, atëherë do thot fillon do thot praktika dhe vepra në përgjithësi. Në fakt do thot tek njeriu veprat ndahen në dy pjesë. Veprat e zemrës dhe veprat e gjymtyrve.
vepra që i krym do thot me anë të zemrës, do thot sikur se mund të jetë dashuria, besimi, një pjesë e besimit bëhet me zemër, apo frika ndaj Zotit madhërisëm, dashuria ndaj Zotit plotfuqishëm, këto janë veprime që kryhen me anë të zemrës. Apo përgjithësi. Pastaj kemi veprime që kryhen me anë të gjymtyrëve, falja namazit, adhurimi i Zotit, kryerja punëve të mira e kështu me radhë. Të gjitha këto, edhe veprat e zemrës, edhe veprat e gjymtyrëve, pa tjetër duhet të parapri atyre dituria. Prandaj edhe Allahu i madhreshëm në Kur'anin famlar po thot fa'lam annahu la ilaha illallah. Dhe dije se nuk ka zot tjetër përveç, apo nuk ka zot tjetër që meriton të adhurohet përveç Allahut të madhreshëm. Pra kështu po dije, kuptoje këtë, pastaj do thot zbatoje atë në praktik. Edhe ne vedim se ajetet apo ajeti i parë i cili zbriti pejgamberit ton Muhammedit sallallahu alaihi wasallam ishte ajeti i dituris, iqra, mësa, lexo. Do thot para faljes namazit, para agjerimit, para veprave të ndryshme, do thot të cilat kryejmë ne në jetën e përditshme, do thot ishte urdhri, urdhri për me mësuar dhe me hulumtu dhe me studiu. Pastaj do thot kanë zbritur urdhra të tjera, do thot dal ngadalë. Pastaj vëllezër të nderuar, neve duhet ta kemi parasysh se kjo dituri e cila është në dispozicion për njeriu, do thot me mëso, është gjithashtu kategori kategori, nuk është e njëjtë. Nuk është e njëjtë do thot çdo dituri të cilën mundet njeri me mëso. E në përgjithësi ulemat tanë të nderuar diturinë e kanë dhënë do thot në 3 pjesë. Pjesa e parë e diturisë ka qenë dituri farz, apo dituri e domosdoshme, të cilën duhet me mësu se cëllë i musliman, i cili hynë do thot, apo para se të hynë moshën madhore, duhet ta mësoj atë, dhe është e domosdoshme, edhe nesër, kur të rinjallët para Zotit plotfuqishëm, do të jap llogari për atë dituri e ka mësu, apo jo. Dhe këtojnë do thot dituri me cilat njeriu i kryjnë urdhrat e domosdoshme në përditshmërinë e tij, sikur se falja namazit, mënyra faljes së namazit, pastaj agjerimi, gjërat cilat e prishin agjerimin, besimi, baza themelore të besimit përgjithësi e kështu me radhë, e kështu me radhë, pra këto janë do thotë dituri të cilat secili musliman, pavarësisht a është në punë apo nuk është në punë, a është i ri apo i vogël, do thotë i rritur apo i vogël, e kështu me radhë. Kur të hynë, do thotë moshën e pjekurisë, duhet pa tjetër t'i mësoj këto. Dhe kërkohet t'i lexoj dhe t'i kuptoj këto. Dhe kjo është ajo kategoria diturisë që i thojnë dituri farz. Kategoria e dytë e diturisë është dituri i thojnë farz, po farz i thojnë gjuhën arabe kifaje, që nënkupton se gjithashtu është e domosdoshme të mësohet për njerëzit në përgjithësi, mirë po nuk është e kërkuar për çdo person individualisht ta mësoj atë. Mjafton do thot në një shoqëri, një grup, disa njerëz ta mësojnë atë dituri, e që në realitetin ton janë hoxhallar, dhe ata do thot ti mësojnë të tjerët. Do thot nuk është e kërkuar që të bëhat hoxh, do thot secili musliman. Asesi, kjo nuk është e kërkuar, do thot në kuptimin bëhat hoxh, do thot ti mësoj gjitha dituritë e nevojshme për jetësimin e Islamit në praktikën e përditshme. Por është e nevojshme një grup nga shoqëria e muslimanëve që t'i mësojnë këto gjëra për me zbatu dhe praktiku Islamin në përditshmërinë e jetës së shoqërisë muslimane në përgjithësi. Dhe kategoria e tretë e diturisë është dituri e dobishme dhe dituri e cila është do thotë sunet apo e preferuar për me mësu muslimani. Dhe për këtë dituri, do thot nuk obligohet muslimani me mësu, mirë po nëse hulumton, nëse mëson atë, atëre pa dyshim do thot do të arrij shpërblime te Zoti i Madhreshëm. Pra kjo është do thot në fjalë të shkurta kategorizimi i dietarëve, do thot në lidhje me diturinë në përgjithësi. Ajo që ja vlen do thot ta themi këtu në këtë kontekst, do thot në lidhje me diturinë është se dituria është shumë e madhe, vëllezër të nderuar. Është do thotë e dini rastin kur
Khidri alayhi salam ka qenë do thot një njeri që prap ka sqarimet e ulemat, a ka qenë pejgamber apo ka qenë njeri i mrim, si themi ne, do thot i dishëm, që i ka dhënë Zoti madhreshëm dituri. E dini rastin kur Musa alayhi salam, pejgamber pej pejgamberëve të Zotit, dikush prej njerëzve ja ka bën një pyetje se a ka dikush më të mëshëm se te, do thot, në këtë sipërfaqe të tokës. Musa alayhi salam e ka vetë dikush. Edhe Musa alayhi salam jo nga do thot lavdërimi i vetes, mirë po e ka konsideruar veten pejgamber, pej pejgamberëve të Zotit, që ka komunikuar me Zotin direkt. Do thot ka folë me Zotin e plot fuqishëm, edhe e ka kuptuar duke i pas parasysh këto rrethana se ai duhet më qenë më i dishmi. Edhe është përgjigjur se nuk ka. Atëherë Allahu xhalla uala ja tërheq vërtetën se kjo që ka thua ti nuk është e vërtetë, se në këtë botë ka njerëz edhe më të dishëm se ti. Atëherë Musa alayhis salam çka? Hidhrohet? Jo vallahi. Nuk hidhrohet. A si vje kesh, po qëfar kërkon prej Zotit, thot, o Allah, thot, po të lutna, mlejo me taku qatë njëri, mlejo me taku, pse që me shtu diturin, ma shumë se që ka Musa alayhi salatu wasalam. E shenit dhe thot, se qëfar kureshtje dhe qëfar ndjenje ka pas Musa, jo me gjelezu dhe thot atë njëri, apo me jarë kesh, apo kështu, e ka lutë Zotin e plotë fëqishëm, mja mundësu, dhe thot, me taku, dhe thot, vetëm e vetëm, me eshtu diturin edhe ma shumë se që e ka Musa alayhi salam. Edhe e dim rastin që Allahu Gjella Vala ja mundësën ati, është rastin dhe thot në surën El Kef, mundi me lezu në përgjësi, po gjithashtu ka edhe hadithet e sakta që e sharojnë, dhe thot, e komentojnë kënë gjarje pak më detajzume, e krejt që farë po na interesën neve ajo në gjarja, takimi Musës alayhis salam, se çse ka pyetur thot për disa aspekte e kështu me radh. Kret çfarë na intereson është kur Musa alayhis salam ka hyrë me Khidrin alayhis salam nanie, tregohet se ka ardhur, do thot duke shikuar detin, ka ardhur një zog. Do thot ka fluturuar mbrenda, do thot përmi deti, ka fluturuar edhe ka zbrit poshtë, do thot në deti e ka marr me shepin e tij. Do thot një do mund disa pika uj dhe prap ka fluturu. Atëre Khidri alayhis salam i thot, o Musa, thot, apo e shek këtë zëg i cili fluturoj edhe ka marrë, do thot, nga kjo pik, nga kjo deti i madh, do thot, këto pikat ujit edhe prap ka vazhdu fluturimin, thot, po, thot, kjo është, do thot, gjendja ime edhe jota në krasim me diturin e Zotit të plot fuqishëm. Do thot, ajo çfarë ne kemi marr është, do thot, një pik ujë nga ky deti shumë i madh i cili nuk shtirret kurrë. E kështu do thot edhe Zoti i Madhreshëm, apo është gjendja jonë, do thot, në lidhje me diturinë e Zotit të plot fuqishëm. Prandaj vëllezër të nderuar, dituria është shumë e gjerë dhe është shumë e kategorizuar. Kurse jeta e njeriu është shumë e shkurtë. Dhe nuk ka mundësi me e kaplu apo me e mësu tër atë dituri që ekziston. Nuk ka mundësi. E çfarë neve na jep kuptojmë, do thot, nga kjo realitet të sin e kuptuam, na jep të kuptojmë se njeriu në jetën e përditshme s'pas ka kohë me marr çfarë do diturie. Për arsye se nëse preokupohet me disa dituri që janë më pak nevojshme apo hiç nevojshme për të, do thot e bën me e shtirë jetën, me hargju jetën, edhe me e privu vetën tane nga marrja atyre asaj diturie që është e nevojshme për te. Prandaj, jeta është shumë e shkurt, dituria shumë e gjerë. Pra njeri duhet me zgjedh qëfar me mësu, me zgjedh qëfar me umar me të, qëfar diturie me e kërku, me zgjedh, se nuk e ka atë rehati që me kërku dituri qëfar do që t'i bje të thot para vetës. Dhe për këtë është e nevojshme edhe kategorizimi apo dhënja prioritet disa diturive dhe lanja anash disa tjerve. Ne kemi shumë shemboj tek njerëzit. Do shta nuk i shkon dita pa e lezu një gazet të plot.
Edhe kjo është do thot një lloj informimi apo marrje një lloj diturie. Jo që dëshirojmë do thot me nënversu leximin e gazetave në përgjithësi, asesi apo në përcjelljen e lajmeve e kështu me radhë. Kto do thot janë aspekte që padyshim janë të nevojshme për në përditshmërinë e njerëzit, por preokupimi te masa e kësaj leximi të krejt gazetave gjatë ditës. Pastaj apo leximi disa librave apo do thot njohurmarrja disa njohurive për cilat njeriu vetëm ndoshta krejt dobia që ka është një shuarje e të korreshtjes, të cilën e ka secili njeri e përball apo karshi kësaj do thot lënia atyre diturive për cilat do thot ka nevojë në jetën e përditshme të tij, do thot kjo është ai musibeti, fatkeqësia ma e madhe me cilën mundet me ugotit një njeri, që me ilan anash ato dituri cilat jenë të nevojshme për te, dhe me hullumtu apo me umar me ato dituri që jenë përthuaj se faret pa nevojshme për te. E fatkeqësis shumica njerëzve, realiteti i tyre është kështu. Merën dhe thot me dituri cilat nuk kanë dobi, apo dobi e tyre është shumë e kufizuar në anën tjetër e lajnë, në thot atë dituri me antës e cilës, në thot e rrisin, apo arrin, në thot suksesin këtë botë edhe në botën tjetër. Po e përmendi këtë fakt, vëllëzër të ndëruar, për arsye se tek muslimani, tek besimtari, parem duhet me qenë, se kërkimi i dituris për të, duhet me qenë vazhdimisht vetëdijsim për të, dhe do thot arritje e bindjes te ky njeri, do thot se me kuptu do thot madhështin e krijuesit të tij, Allahut të plot fuqishëm. Me një fjalë, njeriu do thot kur ta marrim do thot një shembull shumë thjesht, nëse e marrim do thot edhe e studiojm fizionomin e njeriu, organet se si Allah i madhërisëm e ka kriju, në thot, ja ka kriju kokën, ja ka kriju duart, ja ka kriju këmbët, edhe se cili e ka, në thot, atë funksionin, në thot, me anë se cilat i kryu disa veprime, cilat jenë të nevojshme për njeriun, përgjësi. E shojmë, në thot, se me qëfar urësie dhe me qëfar përsosmërie e ka kriju Zoti Madhërisëm, në thot, këtë trup tonin. Edhe kur e mësojmë, nëse themi kushtimisht, dikush studion mjekësin, edhe e mësën, edhe i hulumton këto, atëre pa dyshim a njeri i cili është i vetëdijshëm, edhe dëshiron me anë të dituris të arrij dhe thët thelbin e asaj, në thët kur i mësën këto gjera, e kupton kon madhështin e Zotit të plot fuqishëm, i cili dhe thët e ka kriju njerion dhe thët në këtë formë, ja ka dhonë dhe thët formën në matë përsosur, edhe gjdo organ të ti, ja ka ba dhe thët ati, që me funksionalizu ashtu që është mas mire në dobi të njeriut në përgjësi. Me një fjalë, vëllëzër të ndëruar, kërkimi diturisë të njeriu dhe thot duhet me synu vazhdimisht afrimin të këzoti madhreshëm, njohjen e kriusit të ti, dhe thot edhe kuptuarit e madhështisë fuqisë Allah të plot fuqishëm. Kjo do thot duhet me qenë thelmësore tek njeriu në përgjithësi. Pavarësisht çfarë diturie merr, pavarësisht çfarë drejtimi do thot përzgjedh në jetën e përditshme me u bë, fizikant, mjek apo diçka tjetër, do thot kjo duhet me qenë synimi i tij do thot në përditshmërinë e tij. Vëllezër të nderuar, neve e dim se muslimanët në përgjësi i kanë kushtu vëmenje të veçan apo të rëndësishme kërkimit të dituris. Edhe, inshallah, në këto pak minuta, cilat në kanë bet, vetëm do t'i përmeni disa shembuj për arsye se njeriu ka nevoj për me pas irnek, që ashtu që shka nevoj me u kujtu si e përmenim dhe thot ajetin për dhe kirfein në dikratën fa ulmu minin, përkujto se me dëvërdet përkujtimi u bënd dobi besimtarve. Gjithashtu njëriju dhe thot e ka dhe thot një sifat dhe thot ka vazhdimisht ka nevoj me pas yrnek, me pas dhe thot një shëmbëltyr
që me, do thot është fjallë shëmbëlltyr për mirë, që për me ecë rrugëve të asaj do thot që kanë ecë njerëzit e më hershëm. E unë do t'i përmeni vetëm disa shemboj të njerëzve të cilët kanë jetu, do thot në kaluarën muslimanve të parë, që me kuptu se sa ata i kanë dhënë në rëndësi diturisë edhe kërkimit të diturisë dhe qysh e kanë shiku këtë çështje, do thotë, si ka qenë kjo në syrin e tyre, për që edhe ne ta kuptojmë këtë thelb dhe të jemi nga ata të cilët ja din vlerën, si themi ne me fjalën me gjuhën tonë kimetin, do thotë, diturisë edhe kërkimit të diturisë në përgjithësi, që tjetë do thotë kjo një shtytës për neve, një nxitës për neve, që t'japi mundin edhe më shumë dhe të mundohem do thotë të shfrytëzojmë kohën sa më shumë në hulumtimin dhe kërkimin e diturive të ndryshme. Tregohet se keni dëgjuar ndoshta të gjithë për Abdullah ibn Abbasin, djali i miqes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ky ka qenë, do thot, një djalosh, edhe konsiderohet, do thot, një histori, një nga shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam më të mençurit, më të dijshmit, edhe krahas që ka qenë i afërt me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, për arsye se ka pas edhe të tjerë të shumë të afërt, po ka qenë i privilegjuar, do thot, me të vërtet ka qenë edhe më i dijshmi në mesin e shokëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po, a e dini se ky djalosh kur ka vdek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, thuhet se ende nuk ishte arritur moshën e pjekurisë. Ka mendime, disa prej ulemave thonë se i ka pas 10 vjet, disa thonë se i ka pas 12 vjet, disa thonë edhe më pak i ka pas. Dhe ka qenë shumë i vogël. Edhe për këtë tregohet kur ka qenë halife Omeri radiallahu ta'ala anhu. Edhe kur mlidheshin sahabët për me diskutu ndë një qështja apo ndë një pun, njërën e parë që e thriste Omeri radiallahu ta'ala anhu ka qenë Abdullah ibn Abbasi. Njërën e parë që e thriste. Edhe disa prej sahabëve në thotë ju dukej dhe thotë se kjo punë është pak e egzagjerume, se ju dukej shumë i ri. Dhe thotë që në gjdo ndaj me qenë ajë, pra arsye se prap djali i ri, jo burë, që shikojmë edhe ne njerëzit në përgjithësi. Por Omeri ja din të vlerën. Edhe vetë ne vedim kush ka qenë Omeri radiallahu ta'ala anhu. Kush ka qenë edhe çfar diturie ka pas. Me gjitha te, në shumë aspekte, e pyeste Abdullah ibn Abbasin për me, dhe thot, me e përqështje të ndryshme të edhe të fesë në përgjithësi, edhe të fjalëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po e dini se qëfar është realiteti me këtë djallë, me Abdullah ibn Abbasin. Ky të regon për vetën e ti, hakimin dhe thot e transmitan në Musnedrekun e ti, të regon Abdullah ibn Abbasin, thot, kur ka vdek Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, dhe thot, ka qenë djallosh i ri, thot, e kam pas një shok, nuk ja përmen emrin, e kum pas, thot, një shok, edhe kum dali, kum thonë, o filan, o shok jam, dhe të apeshes që pejgamberi e thonë ka vdek, edhe me një fjallë dhe thotë është ndërprej shpalja, komunikimi shpalja nga Allah i madhërishum. Nuk ka mund të thotë për çdo çështje me zbrit ajetë dhe me sqaru meselen. Ato kanë zbrit, kanë përfundu. Edhe pi thotë kjo Abdullah ibn Abbas i thotë, dhe kjo dituri tash është e shpërndane të shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, të këta matë vjetri. Thotë, hajde unë e ti, bohëm bashkë. Edhe sa janë gjallë këta shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, të shkojmë do thotë ran edhe t'ja u marrim do thotë atë dituri që ata e kanë fituar prej Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, edhe t'e marrim edhe t'e mësojmë na që pastaj ne të bëhemi ata që u apërcjellim të tjerëve këtë dituri. Edhe thotë ky djaloshi më shikoi do thotë me një shikim do thotë shumë do thotë të padrejtë. Edhe e nënversaj të thot këtë propozim timin. Edhe thot, qka po të ti me bojnë? Oma një djali i rije, kur kush do thot nuk i, do thot ku me di qfar privilegje e kështu me rap, edhe shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, do më honë spinzen me dinja, sa shumë janë. Edhe nuk në kamet mu e ty, mi u kalzu njerëzve el me dituri, po le këtë punë, se kjo punë është diçka që zbahet.
edhe ai e ka ndërsua dhe kalon. Mirë për Abdullah ibn Abbasi nuk është dorzu. Nuk e ka dëgju, do thot këtë shok, i cili do thot e ka mësu jo mirë. Edhe po tregon ki për vetën e ti, thot, pas kësaj që akum bëthën, kum fillu, do thot, me mësu, do thot, diturin, dhe me i përcjellë ato hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që i kishin mësu shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, deri sa ishte gjallë ai. E thot, kam fillu me rendë, se cili, me shku edhe mja marë ato fjallë, ato hadithet që pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, u a kishte përcjellur atyre shokëve. Thot, vallaj, ka ndodhë raste, që kur kam shku të një sahabi, edhe kur kam dashtë me hy, ka qenë, dhe thot, dita, apo gjysa e ditës, dreka, dhe zakonisht ka qenë tradit atëherë, po edhe tani, dhe thot, kur është ajo koha ma e nxehtë, pak para drekës, kur djeli është në zenit, është një kohë shumë e nxehtë në Arabi, edhe zakonisht njerëzit nuk dalin këtë kohë. Rrinë në për shtepi, si kur ne që zdalim në terë. Kur bëhet natë, ata në këtë kohë nuk dalin. Pra arsye se është dielli shumë i madh edhe, do thotë, pengon. Edhe pushojnë natën. Do thotë, pushojnë këtë kohë dhe është sunet, do thotë, me pushum këtë kohë. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka pushum. Edhe po thotë Abdullah ibn Abbasi ka ndodhur nga një herë kam shkuar te dikush edhe ka qenë duke fjet. Në qetë zhek, thotë, që unë e përshkruva pak parës, kam ndajte pragu i derës ti, i ullun, edhe kum prit me dal, do thot, mi dal gjumi, mu qupe gjumit, mu nis për gjami, me fal namazin, edhe me shëqruun atë, edhe me amar, do thot, me mar, do thot, prej hadithëve të pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam. Edhe thot, ka pas raste, kur ka dal sahabia, edhe ka pa Abdullah ibn Abbasin, i cili ka qenë djali i miqës, Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, sahabët kanë pas respekt ndaj tij se ka qenë i afërm i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ka pas raste thot kur sahabia ka pas se pepreste dera i ka ardhur keq, edhe ka thënë çfarë je duke vepru? Ti duash mua me mthirr edhe unë të vij në spitale. S'ki nevojë me nai ti te pragu jam, po unë të vij ty. Megjithatë thot nuk kam pranuar, edhe kam thënë dituria është tek ti dhe unë do të vij te ti. Edhe ky njeri vëllazër të nderuar me kalimin e kohës, për një kohë të shkurt, është bërë dhe thotë hoxha edhe i sahabëve në përgjithësi. Që shtash pak më herët, Omeri radiallahu ta'ala anhu, kur ka pas nevoj me dit një qështje prej qështjeve të fes, edhe se ka kuptu mirë, njërën e parë që i ka thirë, ka qenë Abdullah ibn Abbasi. Pse? Ja ka dhënë hakun asaj diturie, edhe Allah dhe thotë e ka bërë bereqeshëm, për me qenë dhe thot, i dobishëm edhe për të tjerë. Pas ta i thot, e kam taku këtë shokun, i cili u thashtet të tjerve, thot, vallahi që kjoj burë, para një kohën pa të këshilu me një këshil, po se kam dëgju, edhe tash kjoj kam ri, kurse une ku kam bet, aty ku kam bet. Pra ndaj, vëzër të ndëruar, qështja e diturisë dhe thot, është ndërlidhët me këtë rëthanë, të kësesil njeri. Nëse ti e jep mundin e ti, mundin tënë, edhe e volum tënë edhe kërkon atë, atëre ajo do t'i hapë dyrë ty, edhe do t'merë, do t'pre, dhe do t'bëj dhe thët aftë. Nëse ti do thët ja kthen shpinën, atëre edhe dituria do të ta kthej shpinën. Pra ndaj vëzër të ndërruar, ta kemë parasysh këtë. Edhe Allah i madhreshëm ati njeri ju i cili e jep mundin, ati vazhdimir do thët ja kthen do thët, me mirësi dhe thët edhe ja lehtësën dhe thët me hullumtu edhe me mësu dituri sa ma shumë. Edhe kështu ka qenë dhe thët praktika njerëzve në përgjësi. Edhe historia islame, njerëz, në kohën e sotit është ba letë me kërku dituri vëzër të ndërruar. I kemë dhe thët ato mjetet edhe mekanizma shumë të leta për me arë deri të informacione, deri të këdia. Korat e më hershme ka qenë e vështirë kjo. Tregohet dhe thot shok, apo mas Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, mas sahabve, koha tabiinve, dhe tabi o tabiin, ata cilët kanë ardhë me pas, koha e imamve, katër imamve, e kështu me radhë, ka qenë një kohë ku njerëzit dhe thot për me hullumtu, për me kërku dituri, kanë dhënë dhe thot mundet të mëdha, që neve dhe thot me e shiju, apo me pas atë të shkruara në libra, edhe me i lezu vazhdimisht. Tregohet,
një prej djetarëve të njohur, Ebu Hatim Arrazi, kjo ka qenë do thotë muhaddit, të regon për babën e vetë. Për babën e vetë. Në një liber të ti, e thotë, e kam dëgju, thot, edhe babën e ka pas hoqë, do thotë djetarë, njohur. Thotë, më kujtohet, në një rast babë e më do thotë më ka kalzu, se kur ka dalë me kërku dituri, ka ndajt do thotë në përbot, 7 vite, pa u këthi në shtepi. Edhe ka kërku dituri në vende, në qytetet të shumëta do thotë të shtetit islam të asaj kohë. Edhe thotë ka të regu se si, ky djetar, do thotë, kur ka fillu, në fillim do thotë të kërkimi dituris, ka ecë me kam të veta, nimi fërsek. Fërsek është do thot një do thot sasi matëse, një njësi do thot matëse, e cila një fërsek i ka prafërsisht 3 mile deri apo 5 kilometra prafërsisht. Do thot deri në tash 5 kilometra me imshu nimi i bjen 5.000 kilometra. Po kalzon kjo baba e këti Ebu Hatim Arrazi, thot 5.000 kilometra kum ecë në kam që i kum gje. Edhe pas kësaj mos kum gjetë, të përnohën mo e kum lanë, nuk i kum numru sa kum ecë. Edhe vazhdan të thot me të regu në për cilat vende ka qenë. Ka shku të thot prej Mekës në Medine, prej Medines të thot në për vendet të ndryshme, pastaj në Sham, pastaj të thot në Kufe, në Irak, e kështu më rrat, i të regon gjitha ato qytetet cilat i ka shetit. Të thot duke hullumtu dituri edhe duke kërku dituri nga ulemat dhe djetar e atyre vendeve në përgjësi. Edhe ka qenë vështirë vlajnë dhe rrunë, dhe thotë në atë kohë. Neve sot e kemi le, librat i kemi të gatshëm, dhe thotë në dispozicion është edhe interneti, edhe hoxhëllarë, dhe thotë edhe në përgjësi, dhe thotë është le, edhe nëse të shërojmë me ulltu, me shku, dhe thotë dikon, është shumë le, dhe thotë arritja, dire atje. Në kohërat të kaluara ka qenë shumë vështirë. Po me që thotë, dhe thotë, ka pas njerëz të cilëve Allah i madresht në zemrat e tyre, ua kishte mbirë dhe thët dashurin për kërkimin e dituris dhe ua kishte dhanë, ua kishte hapë këtë rrugë edhe nuk e ndronin këtë profesion apo këtë formë dhe thët jetesës me asë një knasi tjetër dhe thët të knasive të saj bote. Edhe shumë ulema apo shumë njerëz në gjuhën arabe që kanë shkruar të histori të qyteteve, histori dhe thët të kohëve të caktuara të asaj kohë, në thotë të regojnë se si gjdo qytet, në thotë kur përshkrua, në thotë qyteti, se ku kanë qenë, në thotë shitoret, ku kanë qenë, në thotë gjamiat, e kështu me radhë, kur përshkrujnë, në thotë kemi kësi librat shumë, që kanë shkrujt ulemat kaluaren, të regojnë se si në për këto qytete, vazhdimisht njën pa njerëz, që jën qytë të lave l'ilm, kërkuës të dituris, talebe dhe thotë të ilmit, talebe dhe thotë të dituris, se qysh jënë njoft në për rruga ta. Me qka jënë njoft? Jënë njoft me teshat e tyre. Pse? Pse vazhdimisht duke ulltu prej një qytetin, një qytet tjetër, nuk kam pas mundësimi pas teshat shumë të pastër ta. Zakonisht për ulltimit teshat do thot pluhrosën, zhyten. Pastaj edhe flakt, do thot nuk i kam pas do thot të pastruar apo nga pluhri, nga rruga cilën e kanë ba, do thot jënë vreq, jënë njerëz ulltarë, që shkojnë prej një qytetin tjetrin. Edhe këta ju njovë, dhe thot, në për rrugë, se jënë, dhe thot, kërkuz dhe dituris. Edhe në kanë, dhe thot, njerës të respektumë dhe të privilegjum, që me kalimin e kohës, dhe thot, jënë ba djetar, edhe ulema kanë shkrujt libra, edhe libra e tyre, dhe thot, në jënë përsil neve. Edhe për këtë tregohet, dhe thot, një prej khalifëve, Ebu Gjafer El Mensur, dhe thot, ka qenë një prej khulefave të njohur të shtetit islam të asaj kohë, ka qenë një prej khalifëve që ka pas, dhe thot, disa qysh me thonë përparësi edhe në shërbim të islamit edhe në muslimanve në përgjësi, edhe ka dhasht ilmin, ka dhasht diturin. Gjithashtu e veçantë, dhe thot, këti khalife është se vërtet, dhe thot, në kohën e ti, shtetit islam ka qenë përparim e siper. Dhe thot, me një rast kur ka qenë i ullun, në thotë në shoshri me ata shokët e ti, në thotë njerësit që i kishtë dhe thotë caktum, që është i thëjnë ato ministrat, apo odhesat, dhe thotë që i krymë punë të ndryshme, në bisede siper,
dikush prej atyre i thot Ebu Gjafer e Mensuri, thot Ebu Gjafer, thot me të vërtet je udhëhesi muslimanve, edhe Allah dhe thot ka privilegju dhe thot me këtë udhëhesje, po gjithashtu me falenderimin e Zotit, dhe thot kohën cilën ti po e udhëhesh kështet, musliman vetëm po përparojnë, edhe jënë dhe thot duke urrit shteti Islam, edhe njetën tanët për gjithshme, dhe thot i ke provu të gjitha, dhe thot edhe je i pasun, edhe i ki dhe thot gjitha të mira, thot atë ka me diçka mangut, që nuk i ke provu dhe thot njetën tanët për gjithshme, e që do të kishe dëshirë dhe thot me e provu, atë ka me diçka dhe thot pa provu, atër kënë dalet edhe me ndohet, dhe thot Ebu Gjafer Mensuri, thot vëllohet, thot është e vërtet se krejtë nësitë e soj botit, dhe thot nuk kam merak kur gjë tjetër, së më kam e diqka merak, po i vetëmi merak që më kam e të është i lakmojnë, dhe thot ata ulema, ata djetarë, cilët ullin në për gjamit e mëdha, edhe kanë, dhe thot, radhveti talebet të ilmin, edhe marën dituri prej tyne, edhe kam dëshirë, thot, kam e të merak të i shakon njën nga ata cilët ullin edhe ju kalzoj njerëzve, muslimanve që vinë dhe thot radhë dhe thot safa dhe thot në për ndajat e tyre edhe u apërcilin atyre diturin. Thot kisha pas qef me kohë në dhonë në kështu, mirë po, këtë nuk kam arrit dhe thot me shiu. Atere këta vezirat dhe thot ministrat për mi aplëcu dëshiren khalifes muslimanve ditën e nesërme kur dojnë mu taku, krejt ata ministra do thot i marrin fletoret e tyre që i kën pas, i marrin edhe lapsat edhe vinë të khalifja muslimanve edhe i ullën pran edhe kjo gjithashtu ka qeni dishun, nuk ka qeni njeri që s'ka dit, po ka qeni, ka pas një huri, po sa qesht në poezi, në gjuën arabe, edhe një huri në ndryshme do thot fes, ka pas dituri, nuk ka qeni njeri që s'ka pas qka me dhanë të tjerve, edhe vinë edhe ullën ata, edhe fillojnë dhe thot kemi neve sot këna vendosë me ta plotësu këtë dëshirë, dhe thot me marë dituri prej teje, pra ndaj po fillojnë dhe thot me ta plotësu dhe thot këtë dëshirë. Atëre Ebu Gjafer Mensuri thot, vallaj e thot ju po tentoni mirë, po nuk është ajo qka ju mundeni me mashuj dhe thot atë njenjen teme. Ata e thonjë pse, thot unë nuk kam dëshirë me ndajt parameje njerëzit, vezira dhe thot ministra, që jënë të veshur bukur me tënët mira, po kam dëshirë me arë njerëz cilët kanë esë me kilometra, njerëz që kanë dhënë munde, i kanë teshat e pluhurosura nga rruga që kanë mba, i kanë do thot flokt e shprishura dhe me pluhur, do thot nga rruga cilëa e kanë kalu, edhe kanë arë do thot parameje edhe me marë dituri. Kështu do thot kam dëshirë, e ju këta do thot nuk arini me ba, edhe nuk jeni ju ata të tilit. Me një fjallë dhe thot, po e përmeni këtë nxarje, për me kuptu vlëzër të ndëruar, se në të kaluaren ka pas dhe thot kësi njerës, cilës dhe thot e kanë ba hyzmetin dituris. Edhe neve me falenderimin e Zotit, jemi ata të cilët po e shiojmë, edhe po e korim, dhe thot këtë që ata e kanë lanë, dhe thot këtë trashegimi që ata ne e kanë përcjellë njeve, dhe këto libra që ata i kanë shkrujt, dhe thot ulemat, sot e adit, dhe thot i përmendim librat e tyre, lexojmë nga librat e tyre në përgjësi, lexojmë, pastaj i përmendim emrat e këtyre djetarve, se qëfar kanë thonë, edhe përcjellin, dhe thot mendimin e tyre në përgjësi, dhe kjo është, dhe thot, si rezultat i mundit të sënë e kanë ba, pra nuk po du me ju vanu ma shumë, Allah ju shpërblet për dëgjimin, e inshallah neve javën e ardhshme do të fillojmë në shpjegimin e temës e fikut. Unë vetëm sot dashta mi kujtu me këto fjalë, pra me kaq po e përfundojmë, sallallahu ala nabina Muhammedu ala alihi wa sahbihi ecmain.